E keni njohur gjithnjë si Ilir Meta apo Ilir Metaj, me qënë se kote fundit është komentuar edhe dosja e famshme? Unë e kam njohur si Ilir Meta, Metaj, nuk e kam vënë në shteksin, vëmëndin asjerë të jo janë fund, përvec se kur dolin problematikat të cilat tashmë janë bërë publike, edhe besoj që për këtë ka jo vetëm një raporti me njerëzit që e ka njohur, po ka një histori e cila do duhet verifikohet, dëshmohet, edhe pasaj kuptohet se sa kjo problematik është thelbësore, jetësuar, problematik që ka të bëjë me raportin e çdo individit me shoqërinë, me atë çfarë themi nga në debatet tona publike, në daljet tona televizive, në atë çfarë premtojmë se do t'i themi njerëzve, prandaj thash, për mua pak rëndësi ka joja, le të themi zbardhja e gjithë vërtetës është shumë e rëndësishme dhe jo vetëm të atij rasti, po ne jemi një gjeneratë që i kemi jetuar të dy sistemet në pothuajse mënyrë të barabartë. Mbase po kalojmë më shumë të pjesën e tranzicionit, por akoma ka njerëz që kanë vuajtur shumë në atë sistem, ka njerëz cilët e kanë jetuar në mënyra të ndryshme atë kohë dhe prandaj zbardhja çdo problematike, sidomos për ne që jemi në politikë, për sidomos si ne që jemi le të themi kemi privilegjin dalim në ekran që t'i japim dhe njerëzit na dëgjojnë se çfarë themi. Ajo çfarë është e vërtet duhet të jetë e vërtetë.